Pikërisht sepse ne në këto 2 vjet kemi luftuar dhe shkatruar kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike me të tillë vendosmëri dhe rezultat, sa gjithçka që ka ndodhur përpara se ne të merrnim detyrën, duhet gati si një realitet tjetër që nuk i përket as vendit dhe as kohës tonë. Tani lajmet janë të një tjetër lloji. Nuk kam raportime herë me kamera të fshet, apo herë pa u fshehur fare, për lulzim drogës mund buzë rrugës, apo ndonjëherë edhe në fusha futbolli madje. Por ka raportime të përditshme të punës që bën policia për të shkatruar çdo parcel, në çdo cep të Shqipërisë. Nuk janë të pakt njerëzit që më kanë thënë se lajmet e përditshme për aksionet e policisë në shkatrimin e drogës jepin efektin e kundërt në fakt. Krijonin perceptimin e gabuar, sipas cilit me që po shkatron shumë drogë policia, i bie që ka akoma më shumë. Pashtuar këtu kuptohet edhe abuzimin politik. Dhe në fakt nuk është fare e gabuar si teknologji. Por unë vazhdoj të besoj se është lajm më i mirë kur shkatrohet një parcel drogë, siç ndodh sot, se sa lajmi kur uhitet një parcel drogë me autobotet e zjarfikses dhe shteti nuk lëviz të gishtin, siç ndodh dje. Është lajm më i mirë kur kapet një sasi drogë nga policia shqiptare apo nga bashkëpunimi i policisë shqiptare me partnerët e huaj, se sa kur nuk kapej fare. E për rrëdhoj nuk ishte as lajm dhe as debat. Shto këtu edhe akuzat e opozitës për kryeministrin, për ministrin, për drejtuesit e policisë, për policinë tërësi. Sa herë kapet drogë dhe arrestohen trafikant. Ai sa duket se qënkër ka më kollaj të mos e luftosh fare fenomenin, të mos skatrosh as një parcel drogë, të mos arrestos as kënd, se nuk ka lajmë. Kështu nuk ka as lajmë, as akuza. Po ne kemi zjedhur një tjetër rrugë, duke besuar se kostot e perceptimit të gabuar, atëherë kur ndodhë, nga lajmet e përditshme për shkatrimin e drogës, janë gjithmonë më të vogla, se sa kosto e heshtjes, e pajtimin me krimin, e të mos bërit as gjë, dhe duke e lënë drogën lumë, të vërtitet si rrezik jo i vogël për të ardhmen e trinjve në Shqipëri dhe në Europë. Po për te gjithçka e të debatushme, ka disa të vërteta të padiskutueshme. Dhe këto janë të vërtetat e statistikave zyrtare, të vërtetat e shifrave. Janë dhënat e misionit italian të Guardia di Finanza të Universitetit Barit, cilët nën kujdesin e Ministrisë Punëve të Brendshme italiane kanë bërë një punë kolosale duke ndihmuar policinë e shtetit. E që gjej rastin t'i falenderoj për përkushtimin njerëzor, infrastrukturor dhe buxhetor, pa cilin do ishte tepër e vështirë të arrinim rezultatet që kemi arritur deri më sot. Janë edhe statistikat zyrtare të konfirmuara dhe të konfirmueshme në çdo kohë të policisë së shtetit. Dhe dua ta shfrytëzoj këtë rast për të falendëruar drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, strukturën drejtuese të policisë së shtetit dhe çdo punonjës e punonjëse të policisë së shtetit që është angazhuar pa kursim dhe madje me sakrificë në këtë betejë kolosale me parcelat e drogës që veç kriminalëve kishin krah edhe të shkuarën që po lëm pas për të mos folur pastaj edhe për sulmet politike tërësisht pa drejta. Unë duke i kërkuar ndjesë për përdorimin e shifrave, do mundohem t'i them sa më thjesht. Në vitin 2013, kur qeveria e kaluar ishte në detyrë, një sipërfaqe prej 323 hektar u kultivua me bim narkotike, këto të identifikuara nga fotografimi ajror i Guardia di Finanza. Nga këto, policia shkatroi vetëm 7.5% të gjithë parcelave të fotografuara nga ajri. Sipas këtyre dhënave, viti 2015, sipërfaqja e kultivuar është 44 hektar të identifikuara nga fotografimi ajror i Guardia di Finanza. Kjo është 8 herë më pak se sa sipërfaqja e mbjell në vitin 2013. Do të thotë në Shqipëri në vitin 2015 është kultivuar 8 herë më pak drogë se sa në vitin 2013. Dhe nga kjo sipërfaqe e kultivuar sot, policia ka shkatruar deri ditën e sotme 99.2% të sipërfaqeve të identifikuara nga fotografimi ajror i Guardia di Finanza. Që nga shtatori 2013, kur ne kemi filluar detyrën, policia e shtetit ka shkatruar 94.7% më shumë drogë se sa të 8 vitet e qeverisë skaluar të mbledhura së bashku. Dhe gjitha këto nuk janë as bim dhe as parcela pa përgjegjës para ligjit, si që shpesh në fakt aludohet. Numri autorve të identifikuar për të vënë para ligjit
Vetëm këtë vit është ende më i madh se sa numri autorëve të identifikuar gjatë 8 viteve të qeverisë kaluar të mbledhur bashk. Dhe po kështu, numri autorëve të ndaluar dhe të arrestuar për kultivim të lëndëve narkotike, që nga dita e parë e detyrës tonë, është më i lartë se të gjithë të ndaluarit dhe të arrestuarit e gjatë 8 viteve të qeverisë kaluar të mbledhur bashk. Ka nga ata që thonë se kemi arrestuar argatët apo punëtorët dhe jo organizatorët. Në fakt, procedimet penale thonë të kundërtën dhe statistikat zyrtare janë aty. Dhe gjithsesi analizën mund dhe ndoshta duhet ta bënin më mirë katedrat apo vërtuesit e faktorëve kriminogjen. Por edhe mendja më mesatare e kupton se është për shkak të presionit policisë dhe luftës pa kompromis që kemi bërë gjatë këtyre kohëve, që parcelat janë zhvendosur nga buz rrugëve nacionale në zonat më të thella dhe mjaft thepisura të Shqipërisë. Mjafton një dhën, parcela e fundit, që u fotografua nga Guardia di Finanza dhe u shkatrua nga policia, ndodhej në kuotën 1500 metra mbi nivelin e detit. U shkatrua edhe atje, në atë lartësi ekzemplare të denjë për studime akademike. Edhe mendja më mesatare e kupton se është lufta jonë pa kompromis, që ka detyruar krimin të gjejë rrugë dhe shtigje alternative. Duke mbjell parcela fare të vogla, kryesisht në tokë papronar, shumë larg qendrave të banuara dhe në mes të kulturave të tjera bujqësore apo masiveve pijore. Ndryshe nga ajo që ndodh së dje, që parcelat fillonin buz rrugës, të dukshme me sy të lirë dhe nuk kursenin as oborrët e shkollave. E kush kupton pak më shumë nga kjo punë, e kupton qartë se trafikantët bëjnë përpjekje të vazhdueshme të trafikojnë lëndë narkotike me çdo lloj mjeti. Por përderisa shkojnë deri tek çmendurirat me avion, do të thotë që e kanë shumë më të vështirë ta bëjnë trafikimin serbes nëpërmjet tokës apo nëpërmjet dy, siç e bënin deri dje, kur jo rrall, makina policie shoqëronin për të çuar drogën deri në destinacion. Lufta jonë me drogën fillon më së pari nga vetja, ndaj punonjësve të policisë që bashkëpunojnë me kultivuesit dhe trafikantët e drogës. Vetëm gjatë vitit 2015 janë 721 punonjës policie nën procedim disiplinor dhe procedim penal për abuzim me detyrën, dhe këtu përfshihen edhe ata që janë arrestuar për bashkëpunim me kultivuesit dhe trafikantët e drogës. Që kur ne kemi filluar detyrën, janë 18% e të gjithë trupës policisë shtetit që janë nënshtruar procedimeve dhe dënimeve, qofshin disiplinore, qofshin penale. Gjë që tregon më së miri nga njëra anë trashëgimin e errët që kemi gjetur në policinë e shtetit, por nga ana tjetër tregon vendosmërinë tonë për të luftuar fenomenin duke filluar nga vetja më së pari dhe duke mos lejuar asnjë model abuzimit të cilësdo natyrë brenda radhëve të policisë shtetit. Pavarësisht akuzave të opozitës ndaj kujdo, kryeministrit, ministrit, drejtuesve të policisë, si me dëmek kapot më të mëdhej drogës, sa herë arrestohet ndonjë punonjës policie apo drejtues policie i përfshirë në vepra penale, ne zgjedhim të vazhdojmë këtë rrugë, sepse besojmë që kjo është rruga e duhur, duke luftuar fillimisht brenda radhëve të policisë, duke mbajtur larg punonjësit e policisë nga abuzimi me detyrën dhe korrupsioni, për që në gjendje për të pasur rezultate solide në luftën kundër krimit në rrugë. Është një lloj si dje kur Lulzim Basha, marr shembull, ishte ministër i jashtëm dhe policia italiane kapte drogë në makinën e ambasadës tonë në Romë. Për ne sigurisht do ishte e tepërt, thonim se koka e trafikut në atë kohë ishte Lulzim Basha. Por në qoftë se atëherë ministri fshihej e nuk piptinte, ne sot përballemi me krimin dhe korrupsionin me më shumë arsye dhe forcë kur këto gjenden brenda radhëve të policisë, duke bërë të pamundurën për ta pastruar policinë nga abuzuesit dhe të korruptuarit. Dhe kjo është sigurisht më mirë se sa të heshtim e ta lëmë policinë të drejtojë edhe trafikun e drogës siç jo rrallë ndodhte dje. Mjaftojnë këto pak shifra për dëshmuar seriozitetin, për kushtimin dhe vendosmërinë tonë në luftën kundër drogës. Dhe rezultatet janë qarta si drita e diellit. Për kë ka sy të shoh, vesh dëgjoj dhe arsye të kuptoj. Dallimi është i qartë, po bëjmë një luftë që qeveria e kaluar as e ka menduar, as e ka imagjinuar dhe jo më ta synonte. Është kjo arsye që vetëm këtë vit janë shkatruar mbi 690.000 rrënjë kanabis. Tregues ky i suksesit të padiskutueshëm
policisë shtetit, mendimin e vyer të guardia di financa. Ashtu siç besoj e pat në grafikun që shfaqet pas meje, se vitet që është shkatruar më pak në historinë e luftës së shtetit kundër drogës, janë vitet 2010, kur ishte ministri Lulzim Basha, gjithsej 37.000 rënjë. Viti 2011, kur në gjysmën e parë ishte ministri Lulzim Basha dhe pastaj Bujar Nishani, janë gjithsej 21.000 rënjë, dhe viti 2012, kur ministri ishte Flamur Noka. Gjithsej 33.000 rënjë, për të mos folur për vitin 2013, sepse statistikën e përmirëson dukshëm 3 muajt e fundit të vitit 2013, kur ne morëm detyrën. Unë nuk exageroj fare, në qëfë se them se Luli dhe Muli kanë qënë dy kampionët më spektakolarë të dështimit në luftën e shtetit kundër drogës, si që si janë sot dy kampionët më spektakolarë të akuzave dhe shpifjeve ndaj policis, sa her policia bën sukses. Kuptohet, kryeministri ishte i njëjti, Sali Berisha, që edhe si kur të ullet dhe të mbledh shifrat zyrtare të 8 viteve të punës ti në luftën kundër drogës, nuk kalon dot kur rezultatet tonat vetëm një viti, qoftë viti që jemi, qoftë 2014. Dhe është mjaftueshëm krahasimi i dhënave zyrtare për të parë dallimin ndërmjet punës që bëjmë ne sot dhe punës që nuk kanë bërë këta që shajnë sot. Dhe as mjafton këtu, ajo shpreha e famshme bëje mirë, bëje vetë, sidomos kur ka ta ndisë zhgënjesh publiku në mënyrën më fyese, sa zorë se mund të ketë provuar ndonjëherë në një politikan. Pas me e besoj keni parë një fotografi që kryetari Partisë Demokratike e publikoi në rrjetet sociale, ndërkohë që media zyrtare e opozitës e quajti provën e lidhjes time me krimin. Më akuzoi se ishte drogë me demek në fshatrin e prejardhjes familjes time. Edhe sikur të ishte e vërtet fotografia, është akuzë më e pakta miope. Por mjafton dhe një verifikim fare i shpejt për të kuptuar se kryetari Partisë Demokratike kishte manipuluar fotografitë e policisë nga aksionet kundër shkatrimit drogës, vetëm e vetëm që të sulmonte politikisht. Dhe unë e kuptoj luftën politike. Unë e kuptoj dhe nevojën për të akuzuar kundështarin, por unë nuk kuptoj dot kur, për asnjë rrethan, se si mund të katandiset përfaqësuesi më i lartë i opozitës deri në këto nivele fyese përballë raportit që duhet kemi të gjithë bashkë me të vërtetën. Dhe për më tepër, duke manipuluar fotot e një aksioni policor për shkatrimin e një parcele droge, aksion që nuk duhet ndante askënd, pavarësisht politikës apo partive, dhe as duhet krijonte motiv për sulm politik, por duhet i bashkonte të gjithë. Në përpjekjen e përbashkët për të fituar sa më shumë në luftën kundër drogës dhe për të fituar mbi të gjitha të ardhmen e sigurt për fëmijët tanë. Dhe kur opozita katandiset manipuloi edhe fotot me kompjuter, është më e thjeshtë të kuptohet si akuzojnë policinë, si apo përfaqësuesit politik, si të lidhur me krimin, edhe atëherë kur policia shqiptare bashkë me policinë italiane bëjnë hetime disa mujore që rezultojnë me sukses në arrestimin e trafikantëve në Shqipëri dhe në Itali, qoftë ata që kanë përdorur apo kishin ndërmend përdorjen e një avion, apo të kuptosh se sa shumë lutet opozita që një avion që kapet me trafik brenda Italisë të ketë ardhur patjetër edhe në Shqipëri. Por unë vjoj të besoj se koha e shpifjeve ka mbaruar. Për më tepër atëherë kur opozita zgjedh bëj politik me punën dhe sukseset e policisë shtetit. Ashtu siç vjoj të besoj se lufta kundër krimit, për më tepër lufta kundër drogës, nuk njeh asnjë fund. Lufta vazhdon, madje me më shumë sforcë, me më shumë vendosmëri, sepse janë pikërisht këto rezultate. Ashtu siç është pikërisht bashkëpunimi ynë me partnerët tanë tuaj, që është në nivele fare të panjohura më parë, që na inkurajon të vazhdojmë betejën në çdo cep të Shqipërisë. Ndaj kujdo, sepse është shumë e rëndësishme të mos njohim asnjë të pandëshkueshëm. Pa njohur njerëz që pas politikës, pas medias, pas bizneseve apo pas çdo lidhje tjetër të cilës do natyrë, ta çojnë për mend se mund të kenë ndonjëherë ndonjë far imuniteti përballë ligjit. Lufta jonë me krimin, me drogën, me antiligjin nuk ka mbaruar. Ka kosto të lartë, është sigurisht e vështirë, por lufta vazhdon. Do vazhdojmë deri atëherë kur parat dhe pasuritë kriminale që prodhon e riciklon krimi të shkojnë para drejtësisë, sepse kjo është e vetmja mënyrë për ta bërë Shqipërinë më të sigurt, më të denjë, ku ligji vlen një lloj për të gjithë e ku drejtësia bën drejtësi sipas ligjit, jo sipas xhepit. Kemi ende shumë për të bërë, ne jemi të vetëdijshëm për këtë. Por një gjë nuk e bëjmë dot. Nuk themi dot pas.
për asnjë motiv. Kjo nuk është vetëm lufta jonë, as vetëm lufta e policisë, as vetëm e qeverisë dhe e majorancës, po është pa asnjë dyshim lufta e shoqërisë. Është luftë përfshirë këtu dhe opozitën, e cili do qytetar që beson se Shqipëria është realisht vendi që mund të ndërrosh e që mund të bëhet punë, shumë punë për ta bërë vend më të mirë. Ne po reformojmë policinë, po rinovojmë trupin e policisë me trinj dhe treja, që përkushtohen me idealizëm të betejë. Po edukojmë gjeneratën e re të policisë shtetit. Po rrisim pagat, po shtojmë investimet në infrastrukturë dhe në teknologji. Po luftojmë bakshishin, korrupsionin dhe abuzimin me detyrën në rradhët e policisë shtetit dhe po forcojmë dukshëm, po konsolidojmë marrëdhënien me partnerët tanë ndërkombëtar. Është kjo arsyeja që byroja kombëtare e hetimit do të shënojë një hap deciziv në luftën tonë kundër krimit dhe mbi të gjitha pasurive të krimit. Ne po bëjmë atë që askush në 25 vjet e shkuara nuk e ka bërë dot. Dhe suksesi nuk është vetëm i jonë, është i të gjithëve. Është i shoqërisë në tërësi dhe nuk kemi asnjë merak të themi që është sukses që ndajmë bashkarisht edhe me opozitën. Mjafton dhe as kemi ndërmend madje që të mos i përplasim fytyrë gjatë që bëjmë ne dhe që ata nuk i kanë bërë dot kurrë. Në mbyllje, ndonse u zgjata pak, dua t'ju falenderoj për durimin, dua të falenderoj sigurisht kryeministrin për mbështetjen që i ka dhënë policisë shtetit, kolegët deputetë dhe në mënyrë të veçantë Komisionin e Sigurisë. Dua të falenderoj misionin e Guardia di Finanza dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme të Italisë, si dhe drejtuesit dhe punonjësit e policisë për punën e palodhur që kanë bërë deri më sot. Lufta jonë vazhdon sigurisht me më shumë.